Nama benim Gülizim Süleymani. Ngjarja ka ndodh. Autobusi si u kon të shku. Edhe i kam shu bankinës, nënën e djathtë. Aty ka plas rrota e autobusit. Edhe filloi me u bozja. Edhe një tym shumë i keq u bën autobus. Pastaj autobusi shkoi nënën e majtë, një 20 metra ka hecë dhe u ndal aty vet. Njerëz janë nisën me virë, me piskat, si në filma në horror. Si arritët me pështu? Arrita me pështu, unë e mora që kiqin e në autobus aty, e theva dritarën, edhe këtheva, tani edhe e fejumja jeme edhe 5 vetë kjerë.